Islami në përmjet haditheve 3. Servilizmi Pafytyrsia për interes Ebu Hurejre ka thënë, i dërguari i Allahut në ka urdhëruar të hedhim dhe gojës mburëzve që e kanë bërë tradit servilizmin. Si pas të rësmetimit, Abdurrahman Ibn Ebu Bekres nga jati, dikush lëvdroj dikë në pranitë të dërguarit Allahut. I dërguari i Allahut pa që e qoftë në bitë, ja përsëriti tri herë reshtë këto fjalë, mjerë për ty, i preve qafën vëllajt të ndë. Pas taj vazhdoj, nëse dikush për jush do të mburë pa tjetër dikë, letë thotë, me qka më parë, mendoj se filani është kështu por Allahu do të amarë në logari për punët e ti. Unë së mund të nëzirë të lara skënd para Allahut, dhe këtë t'a thotë vetëm nëse e ditë të tilë gjendje në ati personi. Si pas asaj që ka dëgjuar mua viu, i dërguar i Allahut pa që qofën bita ka porositur. Ruhun i nga mburja, e skajshme e njëri tjetrit, sepse kjo është një loj vrasje, Ndërko që i drguar i Allahut pasja qoftë mbi të ndodhej me sahabët e ti, era fjalla për dika. Kur njeri prej të pranishmëve e mburi personin fjall, i drguar i Allahut ndërhyri duke i thënë. Mjerë për ty, i preve qafën vëllaj të e përsëriti tri herë këtë përstaj vazhdoj. Nëse dikush prej jush do të mburë pa tjetër dikë, letë thot, me që kam parë, me ndoj se filani është kështu, por Allahu do të amarë në logari për punë të ti. Unë së të nëzirë të lara s'kënd para Allahut, dhe këtë të thot vetëm nëse e ditë të tilë gjendjen e ati personi. Në literaturën moralet islamit, ata që janë njohur veçanërisht për lëvdimin e njerëzve të pasur e me pozitë, dhe që e kanë bërë zakon një gjithë tilë, janë quetur servil, dalkauk, lajkatar, dhe akti i tyre servilizm e lajkatari. Lajkatari është e i që e lëvdon skajshëm dikë me qëllim që të siguroj konsiderat dhe përfitim prej i ti. Lajkataria, si dopsie personalitetit, është sjelje që nuk i ka hije moslimanit. Njeriut i pëlqen të jetë pa të meta dhe dëshiron famën e reputacionin. Prandaj dhe i pëlqen ta lavdrojnë. Kritika, duke qenë në kundërshtim me pasionin e tij, e bën atë të, të ndihet i shqetësuar, prandaj nuk dëshiron të kritikohet. Njerëzit me vlera nuk ndjejnë kënaqësi nga ata që flasin lart e poshtë për të njohurët pa njohur dhe nga dalkaukët që i lavdrojnë. sepse dalkauku i ka syt tek pozita dhe pushteti. Dalkauku gjithë njërë është në anën e pozitës dhe të pushtetit. Dalkauku, në vënd që të mbrojtë vërtetën, preferon të pozicionohet pranë të fuqishmit dhe e bën zakon të i thur lavdë ati. Kura i pranë të cilit pozicionohet e i thur lavdë, do pësohet dhe hum fuqin, edhe servili shduket si kur ta ketë përpir dheu dhe për të shfaqur sërisht para kamve të fuqishmit, dhe të të pushtet shmitëri. I lavdruari duhet të ruhet nga qëndrime e sjelje si mëndje madhësia, mburje e vetëpërqimi. Lavdët që i bëhen nuk duhet i mirë presë më knajqësi. E buhurere thot, i dërguari i Allahot në ka urdruar, tu hedhim dhe gojës mburësve që kanë bër tradit servilizmin ka pasur prej sahabve edhe të til që e kanë zbatuar literalisht këtë vrejtje të ti. Kështu në një kuvend, Osmanin e mburë në sy. Paranti ishte ullur Migdad i bën e suedi, njëndër sahabët e shquar i cili ka qenë një nga shtatë sahabët e parë që kanë pranuar islamin dhe pjesmarës në betejnë e bedrit. Migdadi, për ti të reguar ati që e lafdroj Osmanin se veprimi ti ishte i pamoralëshëm, dhe se të gjithë njerëzit vinë nga dheu e janë të barabart, mori një grusht dhe dhe ja hodhi në fytyr. Pas ta i tha, i dërguar i Allahut në ka urdhruar, kur të ndeshni në njerëz që e kanë bërë zakon të lavdrojnë të tjerët, i dhuni dhe në fytyr, pengojni. Ndonë se këtë fjalë të të tërguarit të Allahut pa që e qofën bitë, Mikdadi i bënë e Zwedi e pati marë literalisht, Ajo mund të kuptohet kështu. Dënojeni dhe uleni ato që bën lajka për sjelljen e tij, mos i lini mundësi për servilizëm, mos e gostisni dhe mos i bëni mirë. Por privojeni nga gjëra që shpreson të arri. Si dha të ndjehejse në marrëdhëniet shoqërore, veprime të tilla nuk janë të mirë pritur. Po ashtu, duke mos i dhënë lajëkatarit ato që shpreson a arihet edhe mbrojtja nga të këqijat që mund të vinë prej gjuhës të tij. Ibrahim ibn Etaymi, sipas asaj që e përcjell nga babai i tij, teksa që nulur pranë Omerit, njëri nga njerëzit e lavdëroi para syve shokun e tij dhe kur ai e përfundoi fjalën, Omeri e qortoi duke i thënë: "Ja morë shpirtin atij, edhe Allahu të martë shpirtin." Lajkataria e cilat duke qenë se nuk bartë dhe tin që të regulojnë në një gabim dhe e si e til është e keqe, para se gjitha është dëmton vetë lajkatarin i cili duke thënë gjerat pa qena për të lavdruarin, ka gënyër dhe duke i shfaqur dashuri pa e ndjerë, është reguar hipokrit. Ka bërë më katë duke e shtyrë të lavdruarin të bëhet arrogant. Në të njëjtën kohë, lajkatari, Me servilizmin e ti i bëndëm edhe personit të cilin e lavdronë, bëhet shkak që a i të bjerë në vetëpullqim e në mëndjë mëndësi, bëhet shkak që i lavdruari të shkrehet dhe t'i lërë punët e mira që do të bëndë. Sahabiu Abdullah i bën Shihiri, i cili që e vendosur në Basra, kur pati ardhur bashkë me delegacionin e Beni Amirit në vitin e 9 hijërit e ki dërguar i Allahut pa që e qofën bitër, e patën lavdruar ato me fjalët me të cilat i lavdronin edhe të parët e fisit të tyre, qka e bëri të dërguarin Allahu të reagonte. Këtë Abdullah ibn Shihiri e të regon kështu, ne erdhëm pran të dërguarit Allahut, pasi e përshëndetëm me selam, filluam të lavdronim. Ti e mbrojtësi si yn, ti e zëtri u yn, i e më i fuqishëm e më i pushtetëshëm se ne, Jemi i vërtyt se ne, ti e je bujar, jemi pritës. Atëhere i dërguar i Allahut pa që e qofën, bi të reagoj duke thënë. Thoni që keni për të thënë, të mos ju bëj shetani ndihmës të ti. Pe i kamberi u një dashur, her pasere i ka lavdruar shokët e ti të cilët njëshin nga të gjithë si të vërtyt bujarë bujar e mirëbërës, si dhe për përpjekit e tyre për përhapjen e islamit dhe për punët e mira. Njëherë sahabët e ndëruar patën bujtur dikuu bashkë me të dërguarin e Allahut. Pejgamberi pa që e qofën bitë, pëjës të ku shishin njerëzit që kalonin para tyre, pas taj thoshtë mendimet e ti për ta. Kur e buhurere i tha për njerin prej tyre se ishte Halidi i Velidi, i dërguari i Allahut vëreti, Sarobi miri Allahut është Halidi i Velidi, A i është shpatë prej shpatëve të Allahut. Po ashtu, i dërguar i Allahut pa që a qofë bitë, ka shpreur komplimente edhe për Ebu Bekrin, Omerin, edhe për shumë sahab të tjerë si dhe për disa fise. Kur i ka lefdruar, të përmendur pun të tyre të njohura nga të gjithë, si tjetuar i të islamit, për pjekjet në këtë dritim, ndihma edhe në islamit, muslimanve dhe ati vetë si i dërguar i Allahut. Kjo së nën të inkurajoj pun të mira dhe ofroj shembulin e veprave të mira edhe të autorve të tyre. Ajo nuk pëlqejet në lëvdat, është lëvdimi skajshëm i personit në sy, duke i përmendur cilësi dhe t'i pare të panjohura për gjithë dhe pritje një përfitimi të për të. Ajo që nuk pëlqejet në lëvdat, është lëvdimi i skajshëm i personit në sy, duke i përmendur cilësi dhe t'i pare të panjohura për gjithë dhe pritja e një përfitimi toksor për këtë. Prandaj i dërguar i Allahut ka porositur, nëse dikush për e jush do të ambur pa tjetër, dika letë thot, me çka kam parë, mendoj se filani është kështu, por Allahut do të amarë në logari për pun të ti. Unë së të nëzirë të lara së kënd para Allahut. I dërguar i Allahut pa që e qofë në bitë, duke vënë dukje vijën e holë që ndan komplimentin nga servilizmi, kalimin në këtët fundit gjatë lëvdimit të siljeve shëmbullore të njerëzve, e ka përshkryuar si goditje vdekje prurse që ja pretë rrugën njëriut dhe ka porositur. Rruhun i nga mburja e skajshme e njëri tjetrit, sepse kjo është një loj vrasjeje.